Me respektim të distancës sociale, dezinfektimit të atleteve dhe respektimit të çdo rekomandimi mbrojtës ndaj pandemisë COVID-19, ka filluar nga sot selektimi i futbolistëve të rinj pranë paralelës së futbollit në Gostivar. Antarët e rinj që do të përbëjnë paralelen e gjimnazit realizuan provat teknike përballë komisionit të akademisë të përbërë nga trajner nga Federata e Futbollit të Maqedonisë për të vijuar më pas me procedura të tjera. Argjend Beqiri, përfaqësuesi i Federatës Futbollistike të Maqedonisë, u shpreh se selektimi i futbollistëve të rinj është një proces kualifikues i cili mundson të shihen talentet potencial për një karrierë të suksesshme në futboll. Ai tha se pos nxënësve nga territori Gostivarit të drejtë aplikimi kanë edhe nxënësit nga qyteti Korçovës dhe Dibrës. Na sot kena bë, do me thonë, vetëm pjesën teknike, do me thonë sa janë teknikisht të pregaditur lojtarët, edhe kishim të shutime, përshkak se në këtë situatë me Covidin, do me thonë nuk kena pas shumë, do me thonë, fëmijë përshkak të luajnë në dy golla futboll, edhe nuk është lejueshme për momentin të luhet, po vetëm shifet punët teknike si janë. Ky projekt është një projekt mjaft i mirë për talentet e futbolit, në të cilën do të jetë edhe ka qenë, do me thonë, si paralele në kuadrin të gjimnazit, kështu që si informat edhe për opinion, duhet ta dinë që edhe prinderit, do me thonë, edhe në të ardhme, do me thonë, basi e kryin shkollën e mesme, se cili prej tyre mund të vazhdojnë edhe drejtim tjetër cilën ndonë. Do me thonë, nuk janë obligative që të vazhdoje vetëm me shembul fakultetin e DIF-it apo fizkulturës. Beqiri sqaroi se kandidatët sot kryen vetëm prova teknike për para komisionit me çrast dhe do të notohen. Gjithkush ka interes të shkruhet në këtë shkollë të futbollit, në këtë shkollë të mesme të futbollit, do të thonë jena të hapur, edhe do të ketë trenera që do punojnë profesionist, edhe është një gjë e mirë për shkak se kjo parashikon edhe stipendimit për fëmijët, do të thonë stipendime mujore jep, do të thonë, drejtoria e kësaj shkolle. Kështu ka, do të thonë, në nën qytete janë, do të thonë, këto shkollat në Maqedoni edhe deri sot kanë funksionuar normal. Edhe është akademi e cila mund të luhen, do me thonë, edhe me shtete tjera. Gjithë akademit kanë shansë, do me thonë, të luhen edhe me Slovenin, me Qiprin. Është një projekt i UEF-ës që federata e ka apliku, do me thonë, që të zhvillohet futbolli sa më tepër në Maqedoni. Ndryshe në selektimin e sotshëm, pjesëmarrës ishin 17 fëmijë. Kujtojmë se paralelja e futbollit në Gostivar deri më tani kanë nxjerrë 4 gjenerata, një pjesë të cilëve kanë krijuar karrierë të suksesshme profesionale. Nxënësit që vijnë nga qytete më të largëta do të mund të akomodohen te internati i Gostivarit. Ndryshe gjatë 4 viteve, aqsa zgjat shkolla e mesme, nxënësit e kësaj paralelje pos mësimit të rregullt në shkollë. Çdo ditë të javës, konkretisht 4 ditë kanë stërvitje profesionale për futboll, një ditë ushtrim me klubin e tyre anë dhe gjatë fundjavës 2 ditë zhvillojnë ndeshje.